Nejse, mu po më duket pak edhe nga ona organizative, ja kam po pak me hile, ndoshta ish dasht me bo edhe në lojë me këndim diçka për mi mujt këta aktorë. Jo, qitni, qitni. Knojmë, s'o problem, nëse kemi kompleks që s'dina me knu. Jo, qitni, qitni, qitni. Na knojmë seriozisht edhe del komedia. Okej, hajt një refren, diçka. Jo, thoni që s'po dini me knu e knoni ma mirë se plot këngëtar. Ah, këta, çka janë këta, hajde. Ja, me knu që e Ylberi. E mos ja prish gjumin se sa kom shti me flaj. Qysh ajo, ajo kënga shfaqës? Flaj, flaj. E po, qysh o bërë? E po që moj ta, moj tambu, tambura që zbije. Qëmke, fol më rejtë, në më rejtë. Turmana hije, E po jarina, jarina nina. Oh, oh, na tu, na tu, na toj, na, no, ja, e. Aktor ti kemi për gjithçka. Falë se në aktor kemi atje, ajo Kjo është njëna prej atyne këngëve që ta nxon Radio Kosova e i shon mas një vetë natit. Hej, hej, po gjeloz, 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 a? Hajde, mos ta ngaj. Bile, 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 jam ma e mira këtu, a? Qysh ra, bre, ra. Që ka shpërmjet ishte, indikacione dhe... Aktorja ma e mirë. Fenomenale. Pra, ta shohim se cila është sfida e radhës.